Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin informativ të orës 11 në ATV. Në mesnatë ka filluar zbatimi i marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë sa i përket dokumentave për hyrje-dalje. Në pikën kufitare në Merdar, aktualisht është kolegja Nora Luta, me të cilën do të lidhemi drejt për drejt. Nora, përshëndetje, si po shkon procesi zbatimit të marrëveshjes në Merdar? Po atar përshëndetje për ju dhe shikues të ATV-s, ka më shumë se një orë që ekipi ATV-s ndodhet në pikën kufitare me Serbinë në Merdar dhe është duke u zbatuar marrëveshja e cila ka nisur që nga mesnata, pra të gjithë qytetarët e Kosovës që janë duke kaluar në këtë pikë nga Kosova për në Serbi nuk janë duke u lëshuar letrat siç kanë ndodhur nga autoritetet e Serbisë, por vetëm po merren dokumentet identifikuese dhe po zbatuar tohet pra marrëveshja verbale e arritur mes Kosovës dhe Serbisë dhe nga bisedat që kemi bërë këtu me zyrtarët policor që nga mesnata gjithçka ka shkuar në rregull dhe marrëveshja është duke u zbatuar. Në fakt një marrëveshje e tillë erdhi vetëm pasi insistimit të ndërkombëtarëve Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian për të evituar çdo tension të mundshëm pasi Kosova vendosi më një gusht që të ketë reciprocitet për dokumentet identifikuese me shtetin serb dhe në këtë mënyrë ajo u kundërshtua nga serbët faktikisht në pikat kufitare në veri në Jarin dhe Vërnjak pati blokada dhe tensione, por në pikat e tjera kufitare me Serbin marrëveshja për reciprocitet e vendosur nga shteti i Kosovës filloi të zbatohet, megjithatë duke e pasur parasysh tensionat që ishin në veri të vendit, Kosova mori vendim që e njëjta marrëveshje të shtyhet më një shtator, pra deri në këtë datë, por paraprakisht më 27 gusht u arrit marrëveshja që edhe Serbia për herë të parë pra të një dokumentin identifikues të shtetit të Kosovës, por jo edhe pasaportën, këto letrat pra dokumentet për hyrje dalje shtetit Serbisë që nga që ka më shumë se 10 vjet pra që i shumë për secilin qytetar të Kosovës, por një gjë e tillë nuk do të ndodh nga sot dhe tutje. Studio. Faleminderit Nora për të gjitha këto informacione. Ndërkohë po ashtu ka nisur edhe zbatimi i reciprocitetit të Kosovës ndaj Serbisë edhe për çështjen e targave, një vendim i 29 qershorit i qeverisë së Kosovës që ndalon përdorimin e targave serbe që mbajnë akronimat e qyteteve të Kosovës. Për këtë çështje sot kryeministri Albin Kurti u është drejtuar edhe një herë në gjuhën serbe qytetarëve serb në Kosovë për t'i njoftuar se kanë 61 ditë afat që t'i konvertojnë targat e tyre në RKS. Shefi i qeverisë tha se targat që Serbia i lëshon për serbët e Kosovës kanë skaduar në tetor të vitit të kaluar, ndërsa u e kujtoi atyre se ato janë nga koha e Miloševićit. IGA, Jesu zaustavština. Targat janë trashëgëmi i regjimit të Miloševićit. Kjo trashëgëmi është një barë që nuk do të duhej ta mbani ju. Përveç kësaj, ajo po synon t'ju mbajë në të kaluarën dhe të izoluar. Nga sot e deri më 31 tetor, përgjithsej 61 ditë në 34 qendra komunale të regjistrimit të automjeteve, do ta zhvillojmë procesin e konvertimit të targave të lëshuara nga Serbia në ato të Republikës së Kosovës. Në Kosovë janë gjithsej 401.945 vetura me targa RKS. Prej tyre, 10 ramira janë me pronar të komuniteteve pakic. Ato që duhet të konvertohen përbëjnë vetëm rreth 2% të tyre. Ftoj qytetarët e Republikës së Kosovës pronar të veturave me targa PR, KM, PZ, GL, UR, PE, TA dhe DA që ti konvertojnë ato në targa RKS në 2 muajt e ardhshëm, gjatë të cilave janë të liruar nga taksa e detyrime që arrin vlerën deri në 5.000 euro. Kampanja informisanja... Presidentja Vjosa Osmani gjatë vizitës zyrtare në Çeki është takuar me zëvendës kryeministrin e Holandës, njëherë është ministër i jashtëm Wopke Hoekstra. Në njoftimin e presidencës thuhet se temë qendrore e diskutimit në këtë takim ishte procesi i liberalizimit të vizave. Osmani ka bërë thirrje Holandës që së bashku me shtetet e tjera antare të BE-s
të angazhohen që liberalizimi i vizave për Kosovën të marë epilog gjatë presidencës qeke. Presidentja kërkoj mbështetjen holandeze për antarësim të Kosovës në Këshillin e Evropës, partneritetin për paqe dhe në NATO, thuhet në njoftimin e presidencës. Ndërko, presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, do të jetë në mesin e liderëve rajonal pjesmarës në samitin Bordo-Brioni, i cili do të mbahet këtë vit më 12 shtator afër Kranjës. Agjendën e këtij samiti e ka bërë të ditur kryeministri sloven Borut Pahor si iniciativë bashkëpunimit rajonal, si një mundësi për të shqyrtuar situatën aktuale në rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe për të bërë thirrje anëtarëve dhe institucioneve të Bashkimit Evropian që të përshpejtojnë procesin e zgjerimit. Siç njoftojnë nga Ljubljana, në këtë samit do të jenë pjesëmarrës presidenti i Kroacisë, presidenti i Shqipërisë, presidenca anëtare e Bosnjë dhe Hercegovinës, presidenti i Malit të Zi Milo Djukanovic, presidenti i Macedonisë së Veriut Stevo Pendarovski dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Prokuroria themelore në Prishtinë ka konfirmuar se 11 vjeçaria, e cila dyshohet se është përdhunuar nga 5 persona në muajin qershor, ishte raportuar si e zhdukur. Përmes njoftimit për media, prokuroria thot se në qershor të këtij viti, emitura fillimisht është raportuar në stacionin policor në Prishtinë si person i zhdukur, me që rast është njoftuar prokurori kujdestar nga departamenti për të mitur i kësaj prokurorie, i cili ka autorizuar policinë në ndërmarrje në të gjitha veprimove të nevojshme hetimore dhe e njëjta është gjetur e intervistuar në prezencë të punëtorës sociale dhe mbrojtësit të viktimave, si dhe më pas është dërguar në strehimore. Në fund, prokuroria thot se edhe rasti i fundit i 11 vjeçarës dhe ai i muaj i qershor ndodhen në procese hetimore të ndara. Nga 10 deri në 20 vjet mund të dënohen personat e akuzuar për dhunimin e 11 vjeçares në Prishtinë, e cila për orë të tëra u dyshua se u dhunua nga 5 persona. Ndonse në këtë rast janë të përfshirë persona të rritur dhe të mitur, sipas avokatit Burim Halili, thot se të dyshuarit akuzohen për 3 vepra penale. Në këtë rast kemi të bëjmë me veprat penale nga Kodi Penal i Kosovës që është 31 bashkëkryerja, sepse janë 5 kryerës të veprës penale. Pastaj kemi të bëjmë me veprën penale të dhënimit nga neni 230 dhe kemi të bëjmë me veprën penale nga neni 235 që ka të bëjmë integritetin seksual të personave të mitur në nëmbushën 16 vjeçare. Dënimi për një vepër të tillë është nga 10 deri në 20 vite. Deri më tani në asnjë shkollë në kryeqytet nuk ka filluar të mbahet viti i ri shkollor. Kështu të paktën ka bërë të ditur drejtoresha e arsimit Besian Musmurati dhe nga ajo që ekipët e ATV-s kanë parë në teren, shkollat janë duke respektuar vendimin e zbashkut për greva. Greva ka ardhur si pasojë e mos realizimit të kërkesave të zbashkut nga qeveria e Kosovës, në mesin e të cilave është edhe kërkesa për shtesën prej 100 eurosh deri në ligjin për paga. Koalicioni i OEQ-ve për mbrojtjen e fëmijëve dhe Këshilli i Nxënësve të Kosovës ka reaguar ndaj grevës së mësimdhënësve. Sipas një komunikate të përbashkët, thuhet se për shkak të grevave, nxënësve po mohohet e drejta themelore për arsim. Rreth 320.000 nxënësve po i mohohet e drejta themelore për arsim. Në mesin e tyre, e drejta për arsim do t'i mohohet rreth 25.000 fëmijëve, të cilët presin të ulen në bankat e shkollës për herë të parë. Mohimi i arsimit të shkelje të drejtës themelore të fëmijës e garantuar me Kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe Konventën Ndërkombëtare për të drejtat e fëmijës, Konfi bën thirrje palëve në këtë proces të kenë konsiderat kryesore interesin më të mirë të fëmijës, të gjejnë një zgjidhje të përbashkët pasi ndërprerja e arsimit dëmton më së shumti fëmijët, thuhet në deklaratë.
Kryetari i Sindikatës së Bashkuar për Arsim, Shkencë dhe Kulturë Ahmani Asharaj tha se kanë dorëzuar kallëzim penal në Prokurorinë Themelore në Prishtinë kundër Ministrit të Financave Hekuran Murati. Kallëzimi është dorëzuar për shkak se Murati ka marrë vendim që të ndaloj pagat për punëtorët që janë në grevë që nga 25 gushti. Një ditë më parë, Murati ka bërë të ditur se autoritetet kompetente kanë bërë ekzekutim të pjesëshëm të pagave për muajin gusht për shkak se nuk është përditësuar, më falni, me kohë lista e personelit që ka punuar deri në fund të muajit. Shikues të nderuar, ndoqët edicionin informativ të orës 11 në ATV. Ju faleminderit për vëmendjen.